Afër dhe largë elitave jemi. Me që ishim të mërë, isha brënda për dësë. Të mërë si shumë. Jemi të mërë si shumë. Atere, kur jemi ka shumë largë, këtë njeri e kupton që po e gropos opozitën, se në përshë qështja e për dësë. Opozitën? Shqipëri për te për dësë, sot për sot. Unë mendoj se peshën e opozitës, jo për jo se unë jam e bindje djatha, apo kam një loj simpatie si individ për Berishën, Por unë mendoj... karizmatik është, s'ke si... Unë mendoj se... ky po e bëm në opozitën, aj sa mundet. Do të thonë, po ta shikosh në kontekstin që ka non gratën, që po ta kishte një politikan tjetër non gratën, do ishte i mbaruar, do ishte i vdekur politikisht. Po një politikan tjetër do kishte lënë fare politikën, do ishte marrë punë vetë. Ndërkohë që ky është një kafsh politike, është kafsh politike aristotelian, është i projektuar, Zoti Berisha është i lindur... Do të shpërbëj të pashpërbërshme. Është i lindur për betejë politike, edhe nuk e ndalon. Neve mund t'i themi, sa duam dil ik, ke marrë opozitën qafe gjitha, jo. Por unë jam i bindur, neve, kur thëmë neve, opinioni publik që aqe ku dhejtë. Unë vetë kam qenë shumë kritik me të, por unë them që aji është rashti i Partisë Demokratike. Pa të, për dëja është... Zoti Berisha... Por jo më kotë thash këtë gjë, ka në dorë një moment shumë të shenjtë, falë se ta më preva, që të absorboj vlerat reale të cilat Zoti Berisha, të ta të me bine, se vëzhe flas nga vetë, nga eksperienca ime personale, kam pasur një loj komunikimi thjesht me Zotin Berisha, jo hipokrit, jo të gjoj ne duhet, bëjmë të, do bëjmë protest, e gjitha me ratë. Kemi fullu si burat, sepse unë e respektoj shumë si burë. Dhe është duke evidentuar kokat mira. Të ta them me bindje. Ky është një lajm i mirë. Sepse po reformohet, do bëhet një hapje e Partisë Demokratike e rithemelimit. Do reformohet. Ky është një lajm i mirë nëse... Por problemi nuk është Zoti Berisha. Unë ja kam thënë edhe në sy, e thëmë edhe publike, kam thënë në tërë jetën time publike. A i ta ka konfirmuar gojarisht që Partia Demokratike do të hapë, pra do hynë të proces? Jo, do të hapë, ma letë të nënkuptoja. Do të proces? Ma letë të nënkuptoja, do më thënë që... Shkose, Berisha ka lënë shumë erë të nënkuptoj dhe ka bërë gjëra tjera. Tani, ideja është që Sali Berisha... është aqe zgjuar, sa që është dhe intrigante. Që është super mega inteligent, kjo nuk do që i përfshin inteligenta, i përfshin gjitha stadet e tjera. Është një nga njerëzit që të mashtron në mënyrë më të bukur, që të duket qielli blu edhe kur Ideja është, edhe nëse më ka mashtruar, është mashtrim shumë i bukur. Jo ti, ai ka mashtruar shumë mashtrim i bukur. Ai ka mashtruar për kaq vite shqiptarët para mbrapa dhe kjo është merite e tij se vlerë politike, se politika në një kuptim është manipulim politik, manipulim i masës është në thelb.